A, tamam, këtu më ke dalë, tamam. Ka gjëzet. Po do të prezentoj me zahën, me qërin tim. Qërin këti? Qërin kam. Kam dhe i gocë, për kam të madhe. Edhe i qërin të madhe, po kam i qërin sa ty, 5 vjeqë. Do të prezentoj me zahën. Se jemi dhe kom shi këtu, do të asjel dhe një ditë. Të mrapa me? Diku këtu mrapa kodës. Edhe unë dvi sa herë tu. Edhe ti dvi sa herë tu. Dvi shtë lëzësh me zahën. Dekord? Se ka shumë, kemi quna goca plot aty ke katoni janë. Se në unë jetojnë katon, ti jetojnë qytet. Dhe lë të mamë do të imi të ashtë. A? Fjallë të mamë do të imi të ashtë. Së kemi fjallë të mamë. Të mamë. Qa këtë i dëshirë dhe gjërë të sili, të sili, kërë u vitri? Më të një dëshirë, qa këtë i dëshirë, një kukët madhe? Një kukët madhe? Një kukët madhe. Asë në s'kam për tja dhe për zoti. Po, ka asë me njëri, ma e, kam për tja dhe me e vrapës është e ime. Mi për të e jamësh, staj, dhe në barë, e jo të dhe jetë, po t'i dhe ndajsh dhe me tjerët. Po të ndaj, po... E jote, jote, po pa në shpirë të ndër, fatile. Mos të marrë dhe shpirë, me? Një kukur të marrë dhe... Se kësi qështi, se gjë për qështi, a gjë se në gjithë. Dhe porosisim një kukur të marrë për... Kërë këtë tria, dhe vijë të sili. Me edhe të qërë me i kërë qërë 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 qërë. Po eqë ma. Qa tjetë, ha? Qa tjetë? Një e eqën ma, thë. Eqën. Ka jurëti, në i kërti që të re tjetër, të e kërkën në i ata anë. Që të pojën ma, të se ma të ajan. Dë ku pla? Në. Eqën dhe anë. Një fëmijë këto eqën dhe anë, ma. Dë ku pla? Një prezentoni në mujtë jasë. Të gjithë të shikojnë. Se më vinja fëto. Se ai qëni me këto, me Spider-Man, me këto...